Kopshti sfidantët e vegjël me rastin e 28 dhe 29 nëntorit organizon një fest me këta voglush të bukur. Në ratë të parë një falenderim vim për drejtorin e Muzeut Pavarësia, i cili na krijoi këtë mundësi që ne të organizonim këtë fest. Një falenderim vim dhe për ju prindër që na mbështesni në të gjitha aktivitetet tuaja tona dhe na keni mbështetur. Një falenderim tjetër vim dhe për drejtuesit e kopshtit sfidantët e vegjël, të cilën na mbështesin dhe na organizojnë këto aktivitete. Pra faleminderit që erdhët. Të dashur prindër, mirë se keni ardhur në këtë fest. Sot do të festojmë 28 dhe 29 nëntori dhe shpresoj të kënaqemi me këta vogëlush të veshur. O vlora, qytet i bukur, je vendi ku jam rritur, kushdo ditë kam qenë i lutur, asnjëherë s'jam arritur, ti që je si një prall, ti që ke mal dhe det, ti ke bukuri të radh, ti je bukuria vet, ti je vendi pavarësis, vendi ku ngrit flamuri, je qyteti historis dhe gjithmonë të ndinur, dhe të ka në zemrën time, o vlora qyteti vjetër, që të kanë si nënën time, së ndëroj më asë një tjetër. Dhe tani për para jush, Luis Kurti. Shqiponja të grenare i qërit e flamuri, 29 nëntori përjet na e pruri, Shqiponja të kanë lindur të ti Shqipëri, me krasi flamuri, me lirim në gjithë. Dhe tani për para ju shakse lula. Një zogi buku shumë kishi puma një guj, shikon të monumentin të sheshi flamuj, shikon të flamun taj në majtë të monumentin, abit e zogi vogu, sos të mente tia, sa nëngi e shqiptaj, ku e së dhe të lija, a i kanon zë zogun bi që të bëla, si palo të flamuj, ati i bëhen ka, ku i kanon në shumë do fluturoj më tukje. Dhe tani për para jush Devia e Rapi. Ku kemi lel? Në zem kemi lel. Ku në bëjnë del? Në Shqipëli, po një livet. Qiri do në jetë, do vendin e ti. Ku të gazove me ndetëroj? Në Shqipëli, po se të punu vakmoj. Po vendin e ti. Dhe tani për shumë gotë vështira ka lua, lirin me shëkëve para arsi, nuk është ju apër gudhi.
patriot që të kërkoj lirishin e të akuzoj. Tani për para është Kristina Brahima. Me vite jam në arguar i dashme dhe po nuk të kam arua se shumë jam e lje. Kjo zemre më këndo për ty o Shqipëri. Të fara kënde ku jam a dhe gjinja po të kujtoj si birin tërmë. Jorisa Lesula, Ismail Beqe Mali, më 28 nëntori në rrit, unë grit një gënë si marë, valon flamuri ku që zi, buri madhi Shqipëris, ngrit i flamuri në vlorë, i dha jetën të pavarësis, poplë shpa dëshmorë. Dhe tani për para është Kristi Samboviu. Palele ku ti brevi, shive bërdo të sjevi, e me vëndet e ngrota, ti mua, zi e me mokë të ndër, jo nuk e dua, pa shqipoj nga kra flamur, nga kyve së largo e pkun. Dhe tani grupi i tre do të përshëndes me një kërcim. Thank you.
Ismail beqe mali, kuj bur ma speti, në vlore cën dali, flamurin spin zbeti, dje vlora historike, je verdi se të ruar. Historike e pan boskus ka qëndruar, valët në detit të bëgje, o që në ati që që në lak, ato ty të përsin desin me një dasuri të zja. Dhe tani për para ju Silcioni. Dhe tani për para ju Vanessa. O fla, muri, dashu, që të kushe ti ke. O fla, muri, dashu, që të kushe ti ke. Të të këvaluar, ti mi shtëm të be. Valove, valove, dorë, dorë, shma ishe mali. Dhe tani për para jush Felicia Bilaj. Lulu kuqe, lulu kuqe, sa shumë të duaj, një të bukur histori më ke thëmë ti mua. Kishte apla vera ploh me lule flet, atë din në lungim për kaloja vet. Një flamur të kuqi që ku baja unë në gji, doja qoja luftëtari që lufton të pëlliri. Ka që ishë për atë të qasë mëj më duke ti, si flamur ju në kërëndar që mbaja në gjithë. Dhe tani për para ju shkemi shkurtar. Ka një mëna dhe ullin, ka balat e shtëpi dhe gjithëto në bukuri. Unë e dua vlorën tima tjeri dhe unë dhe gëzime. Dhe tani për para ju shprengja. Në më dhe që e toka, ku në karon koka, ku kam dashu më me atë, dhe ku më një le gurin gratë, ku jam rritur me thërime, e ku kam falur gjuën time, e ku kam fis, e ku kam farë, e ku kam qeshur, e ku kam qarë. Kuraj me gazë shpes, kuraj me gazë shpes, ku kam dëshirë të vdes. Dhe tani për para jush dhe anë senaj. Në rukëtis do viti me durimin e guri të shikoj qitetit simbol, florën e flamurit, me sërmën për qiftësi, fjallën besën e mikut, monumentin e kombit e prishet e Adriatikut, dufik gudzonë në zemër, planen bletan zitonora, praverohen të shirat, të barën fest të vlora, buzën një mena këma, ujvara të erdhet po të guri, krenohet bur dhe vlora të jetetun të të flamurit. Thank you.
sa e zë, sa e riz, e sa e poka sa më vrër. Dhe tani për para që emi. Valvite në për festa, një shqipon e vizat tua, pinjë sot të ku që gjaku, të gjithin ku të nërua, se pra jam bëhe flutur, ne vendi jemi të lumtur, në gjëndoj, pro dashuri, sa e bukurje Shqipëri. Dhe tani për para ju shkefi malaj. Mu në Vlorën dhe Liris, mu në Selë të Shqipëri, Dari sa voletini su mbarë mbriti, mbriti tri vizë në Vlorë, bachën e pëshën në dorë, mes për mes halë, të lovang më mështet e gjithë të so, sa të një të su shqitje, të so vëzi fale për je, të ndonë dhe sa urtatu, ty më në në gjatu, një sa mburët për datit, të mund e tu që për të ndritë, sirini së punën në shën pranajtë, pas veshëm. Dhe tani për para jush me lision kapaj. O trima luftëta, ju bites kërnde beut, kërkoni ju shqipta, lirine më më theut, se mjaf në robëri, o e mjera shqipëri, o djem, rëmbeni pushkën, si avdekja ja liri. Dhe tani për para jush e një krapaj. Babi pyti Benin, o babi, ajdi, pse flamuri o nga dy gjyra të kushezi, flamuri me ndy gjyra, na të pare na ka ben, i kush i gjaku i tre, si po i atave, po për këtë flamu luftu am ku të tu të bave, pite shqipe e fitua me eros, këtë be. Dhe tani për para ju shnindi. Valvitet në për festa, Një shqiponje viza tua, Bin një sot të kuqe gjaku, E shpalos një pëmbi mar, E rame nda ne i pruri, Të gjithon në gritë la muri.
flamuri, dhe flamuri, vogël, vete, shqiptari, kërë vëtë, liria. Më ba,
me në ty ka arun ala, kini zemë tri më ro. Zote qoqen një ka bagjeri, ta të bëshi për ja, sa ku më shë të këpë. Të lunë dora kisa mullë, a piti këtu tarë, kishtë i majtarë, pra ku që me. Dhe tani për para jush prej busha. Dallam të se sjepti në për, faqe ku që pizdosër, që sot dit në përbot, as më fua mi kesot, cila kën të zdukur në qiv botën më e buku, në qiv botën në fëmi, ose në në Shqipëri. Dhe tani për para jush Kristian Sulejmani. Iliri, të sjam ili, edhe Iliri duatë në besë përqatëve, gjeva e Shqipërin përri, e amalqini amalqia dhe mua më sërit, Liri amalqia dhe Jorudi, jam Shqipërja në palë të fla, murtunja, tetra në Shqipëri, jam unë qam të tivi, të kam në në të kam një. Dhe tani për para e Sharkendi. Mi vodë, në gjaj ty, ty, në mëri. Tunde ve, zemra tona jeton për erë. Trimi mim, me shumë shok, për ty këndojnë qeli dhe top. A mi vodë, në gjaj ty, ti e vëto ve e dëmre. Trimi mim, shumë shok, të në nënë qeli e top. Dhe tani për para jush, orges me qaj. Ja presheva në në moj, nuk mund vë të druja, flamuri ku që zi, nuk rido në robëri, e dashur në në Shqipëri. Ja dhe një porosit, të fala mërgjimtarët, lotë e dhjes në margaritarët. Lartë në këtë mërgjimi, transofrën e bashkimit, mund në ditën e vërtet, rëfë më Shqipëri, përje! Edhe Lisiana e vogël do na thot një vjersh. O malet e Shqipëris, e ju o lisat e gjatë, fushat e gjera me lule, që ju kam dërmend, dita e natër, do të mdoj bagëtina, që mbani dhe u sheni, o vendësit e vekuar, ju mende me dëfleni, ti Shqipëri më jem der, më jem emri Shqipëtar, zemrën ti ma gatove, plot me dëshirë e vizjarë. Po i fote la flamuri. Paske sot që të rinuri, ka që gjithu një e vdukur, që të kvarë ka shtë bukur. Më fuaj ti, a pa zemrën më ma fi, e muri në te, nuk e shë, e era në feston, që era të buton, era mund në priti, e lata flëmurin griti. Shqipëria, hey, Kosova, Shqipëria, hey, Kosova, uasa mirë me kërë shqiptaro, oh, hey, oh, hey, uasa mirë me kërë shqiptaro, oh, hey, oh, hey. We'll be right back.
koncert kaq të bukur do ta mbyllim me këngën e kopshtit Sfidantët e Vegjël. Faleminderit.